shkemi? Jam Juli dhe ndodhemi në Cug. Ky është liçeni i Cugut. E dola një xhiro këtu për të luajtur muzikë. Erdha për të luajtur muzikë. Kam bërë ca të holla, po këto të hollat nuk justifikojnë as biletën e trenit që unë spaguaj, po prapse ju justifikojnë. Kështu që kotë sa të vish për kaq, fakt unë erdha për më shumë, e vërtetën, por filloi binte shi. Shumë shi, shi çpera me baby nami. Kështu që unë erdha futa poshtë kësaj. Poshtë kësaj tani çdo 2 minuta ka një plak, ka një plak. Edhe kalojnë këtej, edhe bëjnë gjiron e tyre, se pa gjiro plecht, sa shtu i ndotë, si të mos tani me kohën e zgjebjes, me kohën e koronas. Kështu që dhe unë futa këtu poshtë, edhe pres po të kalojnë një plak, anë një plak, edhe filloj luaj. Kurse tani s'ka njëri, nuk luaj, heq, i bje kotë nga njerë këshu, se bëftot, se u laga pak atje, edhe ngrinë kjo, tani po të lagë s'ka në gjë, po ngriu, ja kaloj njëri për tej. Aj, kututje, që s'kaloj këtej. Po bie shi, bie, nuk bie shumë shi. Bie pak, kështu që ata janë me çadër dalin. Por unë, stallot ja ku i ka ata për te i pa çadër, prap. Po të dalo, plevitosen. Kështu që rri këtu, pres të kaloj në një viktime radhës. Edhe i bie këtu, tak, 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 tak. E bie me dy duar. Jam duke të erdhen ata. Ku po shkojnë? Ikën për andej... Pa erdhe njëri me çadër, që ka që kisha unë për sot, dhe i kitani se do luaj për atë tipin. Po së më dha, e di vetaj. Nuk më dha... Ngella unë këtu fukaraj, kam shumë njerëz atje për tejpë, ku të vesh në mes të shiu? Ku të futesh? I ka se erdhen ca të tjerë!